Nga një familje intelektuale, po gjyshërit i kom pas si krejt gjenerata jeme. Unë jam gru e shkollume deri, deri në maksimum e shkollume, kom punu, jam socializu, shka ata nuk kam pas mundësi. Ata fazat edhe njëherë po të thom i kom pas shumë të mira. Po kom kontribu vetë, Shumë kom kontribu. S'më merr gjumi, natën, kthehna menjëherë në fëmini. Mirë, faleminderit. Po dukesh shumë zonjë. O, faleminderit shumë. Një kompliment po ta jap. Faleminderit shumë, po unë jam plak. Po, robi kur don vet. Faleminderit. A marr komplimente po, shumë kështu prej njerëzve? Unë? Po. Marr, edhe jap. A pa shumë jep, a merr? Jap dashni shumë. Kështu sinqerisht respektoj, afroj njerëz, i du, sidomos rrethin që e kam ma të ngushtë, se normal çdo njeri e ka rrethin e vet. Po, mirë. Jeta po kalojka shpejt. Shumë shpejt. Po mirë, mirë. I kom përjetu, domethonë, e kom përjetu, krejt fazat e jetës i kom përjetu mirë. Fëmininë e kom pas shumë të lumtun. Rininë gjithashtu. Rrjedh nga një familje intelektuale, po gjyshërit i kom pas si krejt gjenerata jeme. Kanë qenë, domethonë, të pashkollum, mirë po me shumë kulturë, me shumë kulturë, edhe i kujtoj me shumë dashni e respekt. Dallimi mes mes gjyshërve të mi edhe mu sot, patjetër që është i madh, patjetër, unë jam gru e shkollume deri, deri në maksimum e shkollume, kom punu, jam socializu, shka ata nuk kam pas mundësi. Domethonë që aty është dallimi shumë i madh. A ka ndonjë peng që të ka mbet në jetë pa realizu kështu? S'më ka met. Jo. Gjitha i ki realizu? Jo, asnjë peng s'më ka met, gjitha i kom realizu deri sot, gjitha i kom realizu si në intelekt, si në intelekt, si në familje, gjitha fazat edhe njëherë po të thom i kom pas shumë të mira. Po kom kontribu vetë, Shumë kom kontribu edhe vetë. Faza ma e mirë e jetës tënde? Faza ma e mirë e jetës time? Sot e ruan? Fëminia, që drejtën, po ta them fëminia. Fëmininë e kom pas shumë të mirë, edhe kur ndonjëherë s'më merr gjumi, natën, kthehna menjëherë në fëmini. Që ka me qashtu. Edhe fazat tjera kanë qenë shumë të mira, krejt fazat kalimtare janë të mira, kur ki rahati, dashni, je e përmbushun, qështu jeta shkon mirë. Nga fëmijëria, a ke nostalgji, çka kujton ma shumë? Nga fëmijëria i kujtoj ma së shumti prind, kujtoj festat me prind, kujtoj mësusen, Shoqet, qështu. Po ndonjë sfidë ke pasur në jetë? Jo, jo nuk kam pas, me të vërtet nuk kam pas. Jo, jo nuk kam pas sfida. Jo. Sfida t'vogla po, po i kom përballu pa probleme. Lehtë i kom përballu, se kom qenë kështu nga natyra e fortë. Dukesh. E grua e fortë dukesh. Faleminderit. Faleminderit. E ke në jetë më fal? Po. Po e kam bashkë. Pas mbështetje? Kom pas mbështetje dhe kom mbështetje. Kemi kalu një jetë mirë, jemi, jemi trashigu, i kemi trashigimtarët shumë të mirë, të shëndetshëm, të suksesshëm, kështu që edhe pak na ka mbetë, edhe disa vite na kanë mbetë, m'i numru edhe, qaq. Domethonë, përgjithësi mirë. Me këtë kohën mbrapa dhe njëherë, a kishe zgjedh bashkëshortin që e ki sot në jetë? Po, po e kisha zgjedh. Asnjë ndryshim s'kishe bërë? Ja, jo, s'kisha. Jo, me të vërtet jo. Jo. A dëgjon, sa sa keni pasur kështu atë harmoninë që çiftet sot nuk e kanë mes juve, tipo si ka qenë jeta. Kemi pas harmoni, kemi punu, kemi pas fatin që kemi punu bashkë. Uh, na sigurisht që kemi pas batica, zbatica, mirë, po i kemi tejkalu mirë, me marrëveshje, me dashni, me... Si sheh sot çiftet, a kanë marrëveshje mes vete? Po, kanë. Ata që i kam afër, kanë. Të familjes, po. A, në përgjithësi drejtën me ta thonë, nuk muj edhe çka me thonë, se po ndëgjojmë çdo ditë ndamje, mosmarrëveshje, vrasje, gjithçka. Në këtë kohë, shka s'po na pëlqen hiç, po, çka me bo? Në shutë çiftet, këto, këto që po ndodhin, shpeshta. Kisha me ju thonë, kisha me ju dhonë një mesazh që përsosmëri nuk ka. Përsosmëri në bashkëjetesë, në, në martesë, të përsosur as mashkulli, as femna nuk janë. Duhet me gjetë një mesatar, një mirëkuptim, me çu jetën, me kalu jetën, vinë trashëgimtarët, vjen vinë shumë sene mrapa që duhet me, me mirëkuptim mi, mi, mi kalu, me pas dashni. Martesa, në martesë duhet me hynë me dashni. A qashtu? A do që ka shumë, shumë, shumë lidhje për hir të familjes ose për hatër të familjes janë martu mirë, po nuk kanë dashni. Ka pas sigurisht, tash, tash ma pak. Mirë po shka s'më pëlqen drejtën me ju thonë, bashkëjetesa, s'më ka pëlqy asnjëherë, as më pëlqen. Kom pas fatin që fëmijët nuk kanë hy në ato në, në atë jetë, uh, kështu që mirë, jemi të kënaqur. Si prind jemi të kënaqur. Faleminderit. Ishte shumë kënaqësi. Të uroj më të mirat në jetë. Faleminderit gjithashtu. Shumë kënaqësi. Nofshi e u gëzofshi. Faleminderit shumë kënaqësi. Mirupafshim. Takofshim për të mira. Faleminderit Gjithashtu. shumë. Tung. Faleminderit.